Unë nuk kam armike ishat. Unë ja u kom numrin, shtesh me e thirrë, në vjetë e kom, gjithë se cilat që kom pas. Po unë nuk ju ndërhyj në jetët e tyre. Nëse, kjo Jo, s'është e bukur për të thënë. Ajo, po. Jo, aso se Po edhe, më ora, një sekond, mos u keq Gjithë se kuptoni. cila më vjen te Një kam, sekond. Mos gjithë se u keq cila që kuptoni. kam pas, më vjen te kam, nuk O se zemra, thu tani a dot. do mu kap me fjallë, apo do mu kap me ide në gjës? Jo, po nuk është sa një mirë. Unë me më thirrë, Ti në një mënyrë shpi ul, tana. pse? Po nuk është e mirë me thonë sepse në që e ti vjen te kam. Po nejse. Ora, si jeni ju me shoqërinë, se unë nuk e di se si e shihni ju jetën, unë kështu e shoh. Unë nuk i ndërhyj në jetë, unë nuk e thirri, se nuk jam i poshtër me thirr. Por nga respekti që kom lanë për ta, janë aty për mu edhe unë jam për ta. Ah, okej. Këtë po du Ah, them, mos i okej, mos i rregull. keq kuptoni gjërat. Jo, po mënyra, do me thënë fjalia si e zgjodhe Okej, duke ndryshe, Kemi keq prandaj, kuptim kështu, okej. por ajo që du të them është kjo. Tjetër gjë që të përgjigjet sepse keni raport mirë. Po, këtë po du të them. Kom raport mirë me të gjitha. Po me Albën, Dhe- pse s'ke raport mirë? Unë e kom më raport, po kur dikush do në diçka shumë e ma shumë, që unë nuk mund t'ja jap, jemi këtu. Qa të bëj unë tani? Nuk mund, si jam sklav, jo si dashuris, as si kurkujnë në botë. Pa je sqaru në herë mirë me të? Unë o zëna ti stresu. Jo, në këtë situatë, Edhe ju duhet kuptoni se kur she's a girl and she's on fire. Unë tash nuk muj me jau shpjegu çdo lloj njeri, Po diçka tash qyre, a din qysh mu veç një gjë nëse kuptoj. po ti për çka po bën me, për shembull, ha, fol. Fol ti, ha. Veç po du me thonë, do me thonë, kush? Kur femrat, ti duhet me konë suportive ndaj femrave. Po, Po, tash një femën ka qef, a vlla. Edhe Alba është suportive shumë. Ndaj femrave. Së di. Ku po mëj? Jo, e kisha me kuptimin që... E kisha me kuptimin me një femër kur është në dashuri. Jo, të Eksakt, gjitha çka kam femrat, thonë. nga e para tek e fundit, ua ka bërë nga diçka shumë të rëndë. Po pra, unë Nga e thash sot e para tek mëngjes. fundit. Nuk i di unë o bërë se qa keni bo, unë jam i ri këtu. Po, absolutisht, po them, po sqaroj, Aurora. Unë nuk e di se si keni kalu ju Për bashkë. femra në përgjithësi, do të me suportu femra, ama unë një femër që respekton veten të paktën. po ti dje, Puna është me kuptu njeri, nuk është puna për respekt reciprok. Po, munona me kuptu. Ju Unë e kisha lyp një. kuptojeni ato, për shembull kur ju e keni hup, për shembull në momentet e juaja, kur e keni pas ose kur që do i keni. Sepse çdo njeri nga njëherë i vdekër dhe vëlla. Sa më ta thonë bre, se tash. Amo, Si ishte e vendosur, Alba, se shumë e qe. Kur, sot? Tani që po bën të. Po shumë mirë. Bëhet qefi. Unë Kjo është qetë më e më. frikshme akoma. Nuk e di që mund të them unë tani për Unë shiko si është puna. Unë flas në këpucat mia. Nuk mundem me ardhë më i vesh këpucat tuaja, me marr bagazhin tat e me fol unë. Po pra, ama më fal. Ti po thu që ki respekt, do me thonë respekt për Qa po tana. do me thonë? Mu duken e vrikosur. Të duk. Nuk mu duken e vrikosur. Po s'ka pse më thonë. Eja në dhomën e rrëfimeve. Lem, a po thu që ki respekt për tana? Po. E në momentin që ki respekt për një njeri, a e shon, a e ofendon? Jo. Pe lidhi me muhabetin e djeshëm. Ti nuk e din se që ishte muhabeti djesh. Jo, pro, po prandaj për pyes. Po pra. A nuk i pas ke thonë që ashtu? Jo. Se di që ki menu ti. Fjallë që i ka perceptu Alba. Nuk e di. Njerëzit ka herë kur është ora 4-5 e mëngjesi nuk janë kthjell. Edhe folin edhe në një gjë që ndoshta nuk kanë dashur me thonë. Në këtë rast, a e ka fol për veten apo për Albën? Që je kun për gjumshëm, ose Jo, unë nuk kam për Ti a gjë. din ti ku që ka thonë? A din që ka thonë? Unë jam ka të plas, unë veç i di fjallë që i ka perceptu Alba. Po te, po, E da ti që ka realisht folë, ka këtë shkun shme ditë. Ajude. Po dalin e se del klipi, po ti... Po s'ka më brash. Pa, po, qartë, s'ke çka i kapësh të këtë Më e dini shumë mirë, po të ato Alba u kanë si kur këtë femra tjera që i kum pas, nuk u kanë diçka special, lidhje serioze, Edhe apo? jo. E, këto në djeve? Po. Po çka po donë Alba ma shumë? Po ndoshta ajo të ka me pas këtë dëshirë tani jetën, valla, ç'ti bëj? Çështja problemi është çfarë ka Alba në kokën e vet. Çka i lu, po, Çfarë beson? Dhe si e shet, dhe si vepron në bazë të asaj që beson. Ama nëse ja ke thënë ti ato fjalë, nëse, shumë gabim. Për mu. Qa? Si, qysh po thot ajo? Se di unë qa po thotë ajo. Qa po thot? A që të përmeni, mron, që ta tha. Po më thuti mu, pika, pika, pika. Shiko, bro, unë, Mendimi jam, e din? jo, edhe mendimin tatë që ta kuptosh, ne këtu, në qoftë se ofendoj një njërin që unë nuk e njoh, dhe e njoh nga këtu, ose se unë nuk e kam ofendu, po unë e bona krahasim, epitet ose metaforë, si ta dunë. Dhe, me disa, qa ke, bro? Se po i hapsi. Vazhdo, se po që ditna. Tani, unë të njoh ty, ti ke drejt, po me dika që ti ki një shoqëri ose ma përpara, ose ke gjana tua ma përpara, mundesh me fol pak ma ndryshe, apo jo? E di, po prapë se prapë, që ta them vetëm një gjë, kuptoj. mendimi jam, edhe në gjithmonë. Që e limi o Se të cili fol, e në rreshta po lem për më nënkuptu shumë sane. O, okej, prapë se prapë, unë nëse ajo është një fjalë që t'ja ke thonë, mu nuk më pëlqen personalisht. Ama të ke fundja, raporti juaj është raporti juaj se ju e keni pas jashtë, e tash po ballafaqoheni edhe mrena. Edhe çka po ban Alba, nuk më duket në rregull të marr parasysh që kë vetë ty thonë që s'kan pas lidhje serioze, vëlla. Jo. Do thonë kjo është O, bro, unë nuk e kam. Ti këto s'munesh me shti është me shumë e zor. sa. Me ka, ti limin me zor me bë, me i thonë rri vetëm me mu, fal vetëm me mu, Jo, je unë nuk e jam i bëj. smunesh. Ajo ke e bë, po unë nuk e bëj. Po po po, po smunet. Okej, e bëj indirekt, po unë se bëj. Po, si tash kjo au ankum ram, po sot ata bani shtratin. Po, bro, më po nuk kam, nuk... Po self-respekti ku është? Nëse no, delay. pe nxam që ajo pas ka drejt, edhe me pas drejt, ti po i hedh tana poshtë me veprimet që po ban. E me fjalë që po thua. Ja, unë nuk e shoh ashtu, bro. Unë, për shembull, kur du diçka, kam me e marrë një mënyra tjetër. Ja, për mu vjen self-respect para gjithçka, të më vjen shumë keq. Unë nuk e Më di, vjen shumë keq. bro. Pa, gjithmonë tipi, do të thonë qysh mendon njëri Kur më ta mirë. marrësh çmimin në fund, sepse në qoftë se do të hapim tema, mund të vazhdojmë, sepse këto gjëra të përkasin edhe ty në shumë lloj Po, more normal. aspektesh, bile jo vetëm me një person, më shumë persona. Kështu që unë kam respekt shumë për ty. Mos të jim aty në temave se i vjen nuk i dim ku na çojnë. Bro, se Po them për fjalë, fjala në veti, Gjestet i kanë më shumë varet. se fjalë. Po edhe fjalët kanë fuqinë e vet. Por kur dikush thot diçka, unë e di çfarë isha duke i thonë, se ndoshta s'e keni kuptu, ajo mërzit. Për çaj, unë e di se për çaj ishit ju dyja shoqe, unë e di për çaj ishit ju në ka dytë, unë e di se ku doni me dal, po me mua mos u matni. Pe di, po kuptoj. Lemni në punë teme dhe ju lam punë tuaj. Tiriririk, tiririring, i fjalë kaq. Qa ka këtu? Pe di po ku, ku po ndodhen Sa? dal. Unë e bro, moti jam në botë të usill. Dhe unë i respektoj gjithë, nuk më interes, nuk, unë kjo nuk janë temat për mua janë hiç. Unë ja kom kallxue, edhe leqis, në qoftë se s'më besoni mua, do më besoni, po ajo Da, ja u ka da. thonë edhe vetë, la, ajo ka thonë live në televizor. Që? Që unë jam nda me te, që ose mendoni që s'kena, ne na kanë nda, by the way, që na nda në emision live, by the way, kur kena pas dal në panel? Kur kena pas dal nga emisioni i kalu? Do më thonë, sometime. Digjo, bje. Po, bro, unë postoj, unë... Para se me hi këtu, kom postue, ma qikën se jam kanë parpram. Se ju nuk e më njihni mu se qa tipi jam, prandaj, mos e më... Qartë. Isha me një shoqe, Jo, unë, Shumë unë as nuk qike po para mirë, që kërë as shumë. gjo. Unë do të me të njoft për me kriju një ide temen. S'ka më një gjasë, du të me kanë edhe i qikë, po... Po. Po s'po di, bre, tani mbija se shumë nuk po di çka me thonë. We have to talk, but wait now. You have to explain why she's like this. Unë e me të shpjegu. Oh, what? Bro, I don't know, bro. It's, Po vetëm se bre zemra ishe ti në krevat me ta. Pse po fle me diko, kur nuk e din e ki shok a shoqe? Fle? Ah, bro, krejt, we all sleep jemi together. këtu. Okay, Nuk jemi familja, fine. krejt. Jo, Krejt nuk jemi unë në familja. qofë se fle nesër Edhe- me edhe këtu labin, është e nxehtë. di se labi është shoku jem i ngushtë. Qash. Mund ta bëjmë një lojë, mund të flejmë një natë, mund na thot Big Brotheri që ndroni shtratat, ti keni me flejnë kështu kështu. A di se kam kuptu. Shtrati për du person, për një person. Basha të Po, po, këta janë shok, këta shta bëhen janë ma shok se sa këta dy që flejnë Kur me bashkë, apo tha, në që se ti do, ajde këtu, unë i ka përke... Sepse këtu është se nxehtë. Krejt e di, unë kam probleme ftoft. Po është për ti, jo për shtrati. Po nuk e Kjo di, nuk, nuk intereson fare. Limi, don't play stupid, come on. You know it's I'm not playing stupid, crazy I'm for you. playing smart. Okay, you know she's crazy for you. Hmm? You know it very well. You know it very well. She's crazy for you. Unë me do që bje ti ki përfitu ma shumë ti që ki shku në shtatën e saj. Se është ajo Alba këtu? Që? Për profitu? Nuk e di, nuk e di. No, jo, do me refineve e di shumë e mirë, une, për, Gerta, sepse do është e folim një nxehtë, gjë me tjetër. pëlqen. Këtu. Jo, ama... Jo, jo. A do folim no, diçka jo, tjetër? profitu. Komplikim shumë Po jo komplikim. më nga që Që kompli... A, tani une. Jo ti, edhe jo edhe ti. të heke clear, bëj puzzle atë bashkë. Se ti je smart.